Këto janë 5 apartamente që i shefi operacionale Soltion Bistri kishte porositur dhe bërë pagesën me vlerë 1.300.000 euro. Gjykata e posaçme ka kthyer pasuritë sekuestruara kompanisë Arlis Ndërtim, e cila kishte kërkuar revokimin e pjesëshëm të tyre. Parat që kompania kishte marrë nga Bistri dhe familjarët e tij i kalojnë drejturisë së administrimit të asetëve të pasurive të sekuestruara, ndërsa apartamentet dhe dyqanet i kthehen shoqërisë Arlis. Bistri kishte porositur 5 apartamente në ndërtim, madje kishte bërë edhe pagesën, por që pas disa kohësh kërkoi prishjen e kontratës. Spakra në gjurmët e pronave gjatë verifikimeve në fazën hetimore, ku rezultoi se pronat ishin si pjesë e pasurisë së drejtuesit të policisë dhe familjarëve të tij, dhe për këto mori masën e sekuestrës së 10 apartamenteve, 22 dyqaneve, një vile me sipërfaqe 200 metër katror, një garazh dhe një automjet tip Range Rover, pasuri me vlerë totale 3.1 milion euro. Oltion Bistri u arrestua në korrik të vitit 2023 nga SPAK për akuzën e shpërdorimit të detyrës.